bukur. Po me kombëtaren, kur ishte planifikuar një grumbullim? Ishte planifikuar në muajin mars, po s'ka boja, po jo? Po ishte në grumbullim në muajin mars, kishte dy neshe misore. Këto neshe ishin që tranje do të shikonte grupin dhe elementet e ri që ai pretendon të ofrojë një skuadër. Po ashtu kemi edhe dy ndeshje të tjera në qershor, nuk e di se sa do të realizohen, por në shtator fillon edicioni i ri ku fillojnë ndeshjet e vërteta të kombëtares. E qartë.